Flasim të tje për shëndetësi, dy persona kam vdekur dhe 227 raste janë konfirmuar në 24 orët e fundit në vendin tonë. Si pas njoftimit, këto rezultate kanë dalë nga 2314 testime. Ndërkos, sindikalistët e infirmierve paralajmrojnë veprime sindikale në rast se me draft ligjin për pagat, koeficienti pagave për ta nuk do tjeti nivelit 7. Sindikata e infermierve të Kosovës kundërshton koeficientin e pagave si pas një draft ligjit e pagave. Ata mbajtën takime shoqatat për faqësuese të infermierve, mamive dhe profesionistëve të tjerë shëndetsor. Ne pajtuomi dhe mbështisim sindikatën e infermerëve të Kosovës në masat dhe veprimet sindikale të cila do të ndërmiren lidhur me lizin e pagav dhe koficientet për infermerë mami dhe profesionist tjerë shëndetësor. Për ditën dhe modalitetet, para prakisht do njëfton institucionet dhe shosatat në nëshusit të kësaj komunikatet të përbashket. Edhe përfaqësues të shoqatave të tjera kërkojnë që të gjithë profesionistët shëndetësor të trajtohen njëjt për mes koeficientit e pagave edhe në jesi ju dhjemë të shqetsuar me këtë koficient Ne nuk kërkujmë asë ma të për asë shumë përveç atë cilën e kanë të gjithë profesionistë të jeshtë ndëcuar, të gjithë kolikë tonë. Pra shprej shqecimi për diskriminimin që përna bëhet, pasi të gjithë infermjerët me bacelar kryen të njëtë, njëtë në shkollem, do me thonë tri vite me të njëtë atë kredin që në të, të, të kredin. Infermierët kërkojnë koeficientin 7, i cili si pas tyre do tjeti barabart në raport me fizioterapeutët, psikologët klinik, teknikët e radiologjisë dhe mjekësin sanitare.